Nuk heshti më dhe unë jam lumtur je gjilaj, ka qenë kjo kryefjala a protestës për para bashkisë Shkodër që organizoi shoqëria civile kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave me pankarta ku shkruaj dhuna dënohet nuk justifikohet, nuk heshti më, thye heshtjen e tjerë, organizatorët bën thirrje dhe lutje të gjithë qytetarëve të Shkodrës ti bashkohen kësaj proteste. Organizatorja Brigela Demaj, e cila përfaqëson shoqërinë civile, tha se qëllimi i këtij tubimi është për të mbrojtur të drejtat e grave, e cila në një farë mënyre erdhi si shkas nga krimi në familje në guci të re, ku burri vrau gruan. Protesta ishte plotësisht spontane, tu marrë shkas si që the dhe vet nga vrasja e të njerës lumëturie Gjila në guci të re. Kena pas vetëm një avko për me përgatit, kja është një protest qytetare edhe shpeso shumë që qytetarët përgjigjen. Protesta është vetëm hapi i parë, si që thash, na i kësaj lufte kundër shtypjes dhe diskriminimit të grus, këtu marrin pjesë vetëm qytetarë thjesht që kanë pas dëshiren edhe njetin e mirë për me ardhë me tregu që janë kundër dhunës në familje dhe kundër dhunës në i grave. Dhe më thanë, kjo nuk është hapi i fundit, kjo është vetëm hapi i parë, na i një lufte në thonjza kundër kësa i dhune edhe shtypje na i grave. Organizatorët thanë se kërkojnë drejtësi për kufomat e vajzave dhe grave, kërkojnë drejtësi për dhune në ushtruar nga burrat, kërkojnë drejtësi për çdo grua atje jashtë e cila është viktime dhunës e ka ende frikë të protestojë, për çdo grua që nuk jeton më, si pasojë një mentaliteti të kalbur patriarkal.